Kështu që ti gjejmë funksion dhe ti thosh njerëzve, do me taku zyrtarët e bujqësisë bashkisë Tiranës, zyra është në Baldushk. Kjo godinë multifunksionale e inauguruar nga ana e kryetarit të bashkisë së Tiranës në zonën administrative të Baldushkut me 25 qershor në pikun e pandemisë, jo vetëm që nuk është funksionale, por ngjyrat kanë mbetur vetëm në fasadë. Këtë fakt e ka denoncuar Partia Demokratike me anë të Belind Këlliçit, i cili tregon se ky objekt shërben për të strehuar kafshët e fshatit, edhe pse Erion Veliaj ka firmosur një fond prej 40 milion lekësh. Këtë ju ka shitur kryemashtruesi në muajin qershor të këtij viti, pas meje ka mullar me barë brenda godinë. Kjo godinë sot funksionin e vetëm ka të mbaj mullar me barë dhe të mbaj lop e të mbaj pula. Për rikonstruksionin e kësaj godine janë paguar plot 40 milion lekë. Pamjet e filmuara nga ana e zyrës së shtypit të Bashkisë së Tiranës tregojnë një qendër fshati modern, por demokratët kanë zbuluar një tjetër pamje në anë të kësaj godine që është lënë në mëshirë të fatit, të paktën deri në nisjen e fushatës së 25 prillit. Sapo këndi thyhet, shohim anën tjetër të godinës dhe realitetin. Ky është realiteti që nuk i tregohet asnjëherë qytetarëve të Tiranës. Kryemashtruesi i Tiranës tallet me ju, gënjen, mashtron dhe vjedh qytetarët, vjedh taksat tona. Sipas demokratëve, propaganda e bashkisë në kushtet e pandemisë bëhet vetëm për të mashtruar qytetarët, pasi sipas tyre kryebashkiaku i Tiranës po keq menaxhon taksat e qytetarëve në një moment të vështirë mbijetese.